Miri, kë shpëton ti? Selin. Shpëtofshi. Faleminderit, Armir. Nëse do ishte një lojtar inteligjent, unë do të kisha shpëtu ty. Si me fol me ty, Nëse si si me fol me Mirin. Nëse s'di të çosh një diskutim Copy paste. deri në fund pa përmend Mirin, është problemi Identik. jot. Jo, po normal që jo. Se edhe ti isto je. Po nuk e çoj muhabetin në fund deri në fund me ty se kam hallë se mos më vjen mirë, më thot mos i bjer Selinit. Miri e ka Si, thënë për që dëshirë. pastat e Mirit kanë shpëtu ty. Se ti beson fjalët e Mirit, nuk është problemi as i Nuk i Mirit as besoj i fjalët e Imit. Mirit. Je ti. You are so Mos ke merak, pak mua, unë do bëj çfarë të më doj mua qefi. Shumë bukur. Kështu që mos e Shko mos e pyete çon Mirin tek fjalën kevati. në darkë. Vajza është aty si bombe. Te kevati queenit. S'guxon robi me fol sepse s'del për krah. Bye. Extension i Mirit. Selin. Hiku. Ai që është kapaciteti i Lornës në një bisedë, në një dialog. Kush është princi kaltër? Kesti. Se ke kuptuar pse ka? Në mund të merret Kesti sa. Ai marrë për Selinin. Do të thënë këtu mund të jemi të 17 dhe ai është duke kërkuar Selinin. E kam Gjithsesi shkojnë, se ai është i vogël, është 27 vjeç, ai Ai është është 23. Peshore është, si dhe zotnia që kanë krevat. A mund të bëjmë kërkesë? Mos e merr me Lornën. Jo. A mund të rish më shumë me mu këto ditë, edhe gjatë ditës, se në momentin që je ti, nuk vjen ajo. Po vlla, unë i vi, unë i vi banjë, vi nga mbrapa. Ndikimin tim parësor e kam gjithmonë tek ty, Miri. Të kam idhull më. Nuk do vëmë rrëfimin. Na lëm apo dysha? Po. Çfarë? Këvallin. Ku është? Nuk do të Demon Miri. Po jo, se do ti këto gërmalliqe pa lidhje. Zaj madh. ti i për A mund ta fikësh pak mikrofonin Miri se nuk di çfarë po flet. Ne do fort. Po që do fort, po për çfarë fort? A të ka thënë ndonjëherë ty që unë ty do të të çoj në finale? Jo. Këtë ma ka thënë edhe mua, ndoshta e ka thënë dhe Armelës, kupton? Do të çoj në finale? Po, sepse ai ka këtë manin dhe idenë që ai është personi që na çon neve në finale. Ajo është the queen, ajo. The queen, ja ku e ke. Ja, shi, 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 shi. Vallai unë s'do kisha dash, s'do kisha dash kur me dalë ashtu. Patjetër. Yll më në shive, vet, ja. O, se na ka gjetë. Yll është ajo, shumë e bukur është, po është extension. Hajde, hajde. Mirë nga dale, kushti i bleu, ato extension, ky bandidi, se shti bleu, extension, Të gënjeu. A kupton që figura jote lidhet me Mirin, o Selin. Nga Selin je bërë në mirë. E di më e di që po ngacmova atë do më gjuash ti. Unë do të mys, E di më e di. po ngacmova këne. Më pëlqen, më pëlqen krahu jot i majt. Ke ngel pa krah djath, s'ka problem, se na ke përballë. Nuk kam Ti ke dëshirë. dash me u fut e krahu majt, jo dhe i djathtë. Jo, fare. Si për së. Ti e di shumë mirë se Ti e ku kam din dashur se- më futur. Ti e din se Ai do zgjidhë Selin sepse e ka më të kontrollueshme. O bish i mirë. O zemër, o Kush je shpirt. ti? Unë e di që ajo ka qef të merret me ty. Thuj çik, Po thuj. si mos e erdhi kënaqësi. Po merr kur dua me atë mi. Vetëm kur dua unë. Dua. E të dyja kok në kok çdo javë, o shpirt, o Mos jetë. harro. Qa ere vjen, o zot, qa ere vjen. Era shpirt, era jetë. Por ai kujton se kur unë nuk e di që ata po më shikojnë mua. E bezdis afrimiteti im me Mirin. Që si tund kokën. Shkoj ta përqafoj herë. Thellë, thellë, dhe të ditë duhemi shumë. Kujdes mikrofonin tash. Çfarë do të ri afër Mirit? Afër ma një do. Ore, kujdes, jemi me mikrofon nez. Unë dhe Miri, dikur aty kemi qenë disi në një mënyrë në tjetrën. Dhe tash u ritakuam prapë në Big Brother.